thira për një çështje shumë urgjente që duhet me intervenu. Është jo korrekte mja përmend emrin, për ndër tjetër duhet ta përmend emrin. Edhe posa telefonova, fillova me dhënë arsye pse më duhet shpejt e shpejt me përfundu punën. Dhe, of, fol Arben, thash çka kena me bë, thash se dhe unë e kuptoj, thash. Po i them, thash, prit, kam komunikim me të, por nuk kisha atë shumë komunikim sa me direkt. Me thon çat me jo me të mirë kuptuar shpejt. Apo një 4-5 mijë veta, tha, jemi krejt në Kosovë, tha, që merëmi me këto punë, me ndërmarësi. Tha, na, tha, këtë depresion jemi, sa ma i sukses shumë që je qashma. Qashma me zore ke punën, adin. Apo kryohët kultura e ndërmarësis në Kosovë? Kemi biznesmen sukses shumë, tash kur në arish me pa gjithandej, por a si kulturë e ndërmarësis apo kryohët? Se ndërmarësia dhe biznesi, me gjithat janë, ka dalim? Tash. Unë e thëmë që, do më thënë, na si shtet, jemi shtet i ri, jemi start-up, si kompanit start-up. Edhe, para luftës, për shemull, sektori privat ka qenë gati inexistent. Ok. Do më thënë, nuk ka pas shumë kompanit më dha. Edhe ato kompani që kanë qenë, shkaku që periudat kanë qenë të tila, do më thonë, nuk kanë mujt me u profesionalizu edhe me u rritë mjaftushëm. Edhe kryesisht kompanit që kanë qenë matë mëdhaja, matë strukturume, kanë qenë kompani shtetërore. Okay. Dhe ndodhë lufta, do më thonë, na e kemi një fillim të ri. Edhe sektori privat, edhe sektori publik, do më thonë, këta që janë institucione, që janë politik, do më thonë, ja kemi njës pini dzeros, edhe ja kemi njës të mësu. Kështu që, krejt gabimet, janë gabimet gjdo filestari në gjdo profesion. E, do më thonë, mas 24-5 vjetëve, na veç po fillojmë të imësu gjonat, po fillojmë me ndërtu kulturën, po. Profesionalizu edhe jo veç në biznesën, në ndërmarsi, po në krejt fushat. Tash kemi edhe ndërmars të sukses shumë e profesionist, edhe në përmosa botërore, nëse flasim, kemi kompani që janë të sukses shumë edhe me kriterë botërore, edhe për në Amerikë, një kompani e Kosovës, piktën e qenë të mdojeve, është quhet kompani e sukseshme, edhe për në Amerikë. Edhe pastaj edhe menager udhëheqës, të më thonë, po kryo, të më thonë, është kryu një mas e mirë e menagerëve të mirë, e udhëheqësve të mirë, po njëjtë edhe në profesionet të ndryshme, edhe në politikë, të më thonë, ketë filosarë kanë qenë, po tash i kanë mësu dhe gjona, edhe në media, do më thonë, media të kemi shumë ma mirë se që i kemi posë para 10 vjetë, para 15 vjetë. Do më thonë, gjithë shka përshkon të u përmirësu. Edhe mirë është me umësu nga si popull, me i po gjonat prej aspektit pozitive, mësë me i po krejtë zi. Pse? Se jemi Kosovë, që kjo Kosovë e loqit, jemi ma mirë se minimum 80% e shteteve të votës. Ma mirë se 80% e shteteve të votës. Na normal që e krasujmë Kosovë me Zvicrën edhe thëjmë valla Siena Zvicr. Kosovë katastrofë se Siena Zvicr. Po, këqyre ti shumicën e shteteve aziatike, shumicën e shteteve të Amerikës lindore, shumicën e shteteve afrikane. Po, na jena gjenet bre për ta. Po, tash, këtu të na, që amull, unë kam pëtori, kam dikun 20 pëntorë prej Nepalit, prej Bangladeshit, prej Indis, prej Kines. Apo, më kupton? Ata këtu e kanë përëndim. Ata këtu e kanë Evropë, apo më kupton? Edhe, do me thonë, mirë jemi, si start-up që jemi, si kompani e vogël, si shteti vogël, si shteti ri, do me thonë, jemi shumë mirë. A kemi mujtë ma mirë gjithmonë, e mirë asko skej, edhe e keqë asko skej, po jemi mirë. Do me thonë, tash, prej një janorit, në e shofim, sa mirë jemi. Do të kemi unë të ti shumë, mua betë kështu për këto ndërmarsinë edhe të tjerët, po.